15. Do kjoja, urdhër numër 88 datë 20.02.2015 dhe ka dalë shkresa dhe thot. Urdhëroj, thot ministri, drejtoria e spitalit, në rastin e transportit, me automjetet e transportit të shërbimit urban në klapa, autobus, furgon, të ribursoj koston e transportit nga banesa në qendrën e dializës dhe anasjelltas. Atëre, brenda këti urdhri që po citoj tani, zotërinjt duhet të marrin tarifën e biletës që shkon nga qendra e banimit që zotëria është në Plug. Të dali tek rruga kryesore dhe kjo është shërbimi i transportit urban, që të thot autobus ose fugon. Dhe unë tarifat e autobusive dhe të linjës që funksionon sot me Ministrinë e Transportit, sipas distancave, sipas tarifave përkatëse, llogaritet dhe u jap kilometrat që bën. 29 kilometra është distanca qendra e Lushnjës, qendra e Ferit. Plus biletën e autobusit sa është kostoa X lek, i japim dhe tarifat e urbanit nga Pluku deri në qendrën e Lushnjës dhe nga Ura Sheqit deri në Spitalin Amerikan të Ferit që bëhet dializa. Nuk ka linjë urbani, lush një fjerë. Ato bus në orën 5 e gjysë që të dalë unë në plugu, të dalë të rotondo zonjës, që të shkoj unë ato 20.000 lek, 26 herë në fjerë, është e pa mundë. Sa ka pas qënë bugjeti, filimisht? Sa keni përfituar ju si drejtuesa? Që rëndësi ka bugjeti? Ka rëndësi se ne për e këtë bugjet kemi ardhur. Edhe unë zbatoj këto tarifa dhe këtë urdhër ministri. Në qoftë se kanë në një gjë zotrinë, ti drejtojnë ministrisë.